meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thell në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që tham i ka dhënë falas? Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدست اسمه فالندريم تمادين زوت فوشي بلو تجيث مشيرشم فالندريمت متميرا ذات برزيمر تشي تاكوين اتي ده ثيمي مادين زوت ناروه انغا كيشا بون وتونا ده ويتا وتونا شي غرومبولوين سيفليزر dhe motrat nderuara. Nuk e shkatron asgjë njeriu përveç se e keqja që grumbullon shpirt dhe e keqja që e praktikohet në jetën e përditshme. I madhi Zot e ka drejtu, e ka plotësu si njeri dhe e ka udhëzu. Ai devion nga e vërteta dhe shkatron veten e tij. Atë që udhëzoi i madhi Zot për rrugën e pastër, të bukur, drejt Islamit, s'ka kush që e humb. Atë që humbi nga gëmbregullisht që quhet Islam, atë se udhëzon dot askush përveç se Zoti i gjithësisë vet. Dëshmojmë me dëshminë e madhe të shahadetit që i sundusi i madh i gjithësisë është një dhe një i vetëm. Si e qartësuar kjo në aspektin fetar, si e qartësuar në aspektin logjik, se hasha lillah dhe po të kishin qenë dy do luftojshin në fund një do ngelte prap. Sikur të kishin qenë dy e më shumë, do sundohet e gjithë se cili pjesë në vetë dhe do kishte kaos. Mbretërimi i paqes dhe i madhështisë të gjithë të univers, përveç aspektit fetar, dëshmon logikisht që i qofshin fal, ai është një dhe një i vetëm, sundusi absolut i cili dëshiroj të sprovoj atë që quhet njëri. Kemi një koncept sot që i pjesë e muslimanve po ka ardhë drejt pjekuris, drejt progresit, drejt kuptimit, është tema e dashuris. Për para nuk ka qenë konceptuar ose jo e plot, ashtu si duhet ajo. Dashuria më e madhe, vla dhe motër, të begatoft i madhi sot që jenë gjami, është dashuria për krijusin i cili të krijoj. I dashuria madhe shumë tjetër është dashuria për profetin e ti, Muhammed Mustafa, alejsalatu wassalam. Dashuria është koncept i madhë në familje, ndaj nënës edhe babajtë, ndaj bashkëshortes edhe fëmijëve dhe ndaj njerëzve përgjithsisht. Gjë e cila i pjesë e muslimanëve ngajherë se kuptojnë të plot, ngajherë e keq kuptojnë. Dhe dashuria më e madhe si thot Zoti gjithësisë, ja ju alladhina amanu ma yartad minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. O ju që keni besuar, kush të doj të largohet nga feja e tij, le të largohet. Gjithmonë në fe do të vinë, thot, njerëz të cilët Zoti i madh i don ato dhe ato e duan Zotin. Dietarët e Islamit kanë thënë bukuria e kësaj është që ka thënë ai i don ato, pastaj e duan njerëzit ato. Dhe kanë thënë dietarët, dhe kjo është tepër e logjikshme, kanë thënë që ta dumnë të madhin Zot është e patjetërsueshme, se çdo të mirë që na ka parë neve syri, na ka menduar mendja, e kemi shijuar. Çdo gjë e mirësi që na rrethon është prej tij, dhe kjo është logjike që ta duash. Fa subhanallahu alazim, ai na don neve. As ka asnjë lloj nevoje për ne, as nuk i ngrem atij asgjë në sundimin dhe në madhështinë e vet, por Zoti është i dashur dhe i don njerëzit e vet dhe besimtarët e vet. Dashuria pastaj është për profetin alayhis salam, dashuria për familjen,
Dashëria për shokun tregohet që një person shkoi për të takuar një vëlla musliman në një fshat. Thot profeti alayhis salam, transmetimi i vërtet. Tu t'i api denë konceptit dashurisë, sa gjë e madhe është në zemrën e njerëzit. Sot dashuria, sot vetëm urrejtje e ke, po themi si koncept. Njerëzit e kanë shumë të lehtë urrejnë, e kanë shumë të vështirë të dashurojnë, të duan. Ti duan njerëzit e kanë tmerr. Dhe shkoi për të takuar një vëlla musliman, sa hyri në atë periferinë e fshatit, të vendit ku do shkonte, i deli person përballë. Fasie filan, selamu alaikum, alaikum selam. Se kështu takohen musliman, paqja të madhi Zot qoftë me ty. Sa për ku jenis? Sa për të taku një vëlla musliman? Sa e paske në interes, në i tregti, në i biznes, në i gjë? I thot ky, jo, i tha pasha Zotin jo. Vetëm se du si njëri për hirtë madhi Zot, është njëri u mirë dhe kam shumë dëshirë dhe dashuri të takoj. Tha për Zotin kjo është, tha pasha Zotin, po asi interes fare s'kam. Bilës, po argjoj dhe kohën që përshkojnë, në këtë dimension, në këtë këndvështrim, në këtë kuptim. Tha unë që po të dalë për balë dhe po takoj jam engjëllit madhit Zot, dije i gjëdha. Se Zot i gjithësi, si që donë t'i vlajnë musimana, shu të donë i ty. Kurani, libri i madhit sundusit gjithësis, fjala i ti. Thot nga argumentet e ti është ju i kryo juve nga një person. Pastaj dha anën tjetër femrën dhe u bën dy. Nga kjo rodhi njerëzimi. Tek femra thot ju gjeni stabilitetin dhe qetësin. A, mrekullia e madhe të ishin kriju vetëm meshkuj, se vetëm femra, vetëm a i brez dhe vdis, që një madhe i Zot, mos më hokur së ndusin e gjithësis, krijoi mashkullin dhe femrën, i dha dashurin mi distyre, i dha afrimitetin, dhe pastaj i jep një laborator femrës në barkun e saj duke e ndërru si krijes për dalë fëmija nga një piku i deli plot dhe jeti sot që jem gjami. Mos më hokur madhin Zot, mos u fut në të gjinave të mlaja. Dhe të krijoi barkun e nënës, laboratorin e madh të saj, barkun e saj, dhe të sinkronizoi midis barkut nënës dhe midis asaj që do gjeshen tokë. Ta dha shikimin që nuk të vlen barkun e nënës, sepse kishte kriju diellin edhe dritën e saj që ti të shikojë në tokë, ti dha duar dhe këmbët që nuk duan barkun e nënës, sepse do duheshin patjetër këtu, të dha një stomak që ti s'ke nevojë të ushqesh barkun e nënës dhe të dha ushqime pafund dhe pije, se ky stomak ishte ai që do t'i binte ushqime dhe do t'u shpërndante në gjithë trupin për të jetuar, dhe i sinkronizimi i mrekullueshëm që ti po the, pastaj jam ateist si kaotik. Edhe thuj është rasia, për këto nuk të beson njëri, nuk e i logikshëm dhe je fut në gjinë aftë madhë. Por, ajo që du më themi ne është u agjale, bejnë e kumë me uet dhe të në rahme, dhe kryoj mi disë dy bashkëshortëve çfarë, dashuri dhe mshirë. Muslimantë, elhamdulillah, po vjen koha që po e kuptojnë. Më ka ndodhë para, mund të ketë 10 vjetë. Ishte i emision u qënë të histori dashurie. Dhe unë marë guximin, me gjitha atërë se kuptoj që dhe dalin këte emision. Në fakt, u shikon të shumë në atëko, dhe pati impact jeshtë zagonisht pozitiv. Ke i pjesë e jona se kuptun, se s'këshin hynë esenësën e Kur'anit. Dhe kur i thoja që Zotin Kur'an thot, u e gjale bejnë e ku me u adetën u arahme, kryoj mi disë bashorti dhe bashortës dashuri dhe mshirë, më shikonin këshu. Sot që kanë galu 10 vjetë, thoi, sa i burra që i në emisioni. Se u shpjegun të se si ti mund njësh, se si mund të adush bashortën tënde, se si jeton bashkë me të, se si rritë vit me dashuri. Sot mas 10 vjetë është tojnë, sa i bukur ka qenë emisioni. Dhe unë pëtë themë sot në gjami, ti pse duhet me qenë 10 vjetë mrapa dhe mos me qenë 10 vjetë para? Muslimanin e thamë duhet jetë për para, jo tjetë 10 vjetë mrapa. Për këte është syje vla dhe motër të begatofti madhi Zot që jenë gjami. Interesantja është këtë dashuria e madhe që duhet ketë njeri unë shpirtin e ti. E para thamë për Zotin e gjithësis. E dyta i dashuri që do të specifikohë e mund është dashuria për profetin ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. I pyetje me drejt mund të ashtrosh ti pse duhet ta dum profetin. Ne e dum profetin alayhi salam sepse Zoti i gjithësis e don atë. Po ti shikosh tekstet që vinë përgjithsisht, do të gjesh që brenda saj është dashuria e Zotit, direkt e vjen dashuria për profetin alayhi salam. Tha i erë profeti, tre gjëra kur t'i ketë njëriu do t'a ndjejë mbëlsinë e besimit. Gjëja parë, e njekun Allahu e Resuluhu e habu i lehimi masjoahuma. Qo se do t'a ndjejë mbëlsinë e besimit në Zot, do t'a dush Zotin dhe ka thonë profetin më shumë se çdo gjë tjetër. Me i rast e erdi njëri, i tha i dërgumi Zotit, kur të bëhet kiameti? Dhe profeti me busqeshje, si shmë të shikon dhe i profeti madhë si a i, i tha, nuk i tha kur të bëhet qasin dhe sekondin se e di vetëm Zoti, po ja ktheu nga pytja në pytje, tha që e kërkon ka i shumë kiametin, çfarë ke pregatiti për atë ditë kur dalesh për para Zotit, dhe i ngeli. Dhe mendoj, shikoj e sa e bukur, mendoj dhe tha, oj dërgumi Zotit,
Shumë punë të mira nuk i kam bo. Walakin ju hibbu Allahe wa Rasule. Po unë tha e du shumë Zotin tim dhe dërguarin e ti. Shu i tha? Tha punë shumë, namaz shumë, agjerim shumë, nuk është se kam bërë në i gjëtë jashtë zakonshme, po i gjë e kam shpirë. Tha qëfar? Tha e du shumë të madhin Zot, e du shumë profet në ti. Pra duar shumë ty. Dhe profeti u gëzu shumë, i ndriqoj fityra, tha el meru ma me në hapë. Tha njëriju do tjetë ma të që e donë. Pra nda i vla dhe motër, nderoft i madhi Zot, dashuria për profetin a.s. është nga gjërat më të mdhaja. E si mos të adojshë atë njëri, kur i tha njerë a ishës, bashortës ti, i tha në thujnë e gjëtë bukur, i tha dikur shqe e pyti, transmitohet Abdullah ibn Umeri, në thujnë e gjëtë bukur nga profetin a.s. në gjëtë mrekullushme, tha qëfar t'ju them, gjithë jeta e ti ashtu ishte. Pa ajo thot që më kam mbetur në mënd, një nata i erdi në shtratin bashortor, dhe më tha, o bashortja ime, am lejon ti mua, shikoj edukatën e madhe, am lejon ti mua, sot në këtë natë ti falem të madhit Zot. Me leje. I tha, ishe, unë kam shumë dëshirë, ti e ma vërteje, por kur këti kërkom ti e shafër Zotit, kjo është e mbarume. A, shive edukata, sepse namazi i natës nuk është obligim, sjellja e mirë me bashortën është obligim. I tha, më qovë se ti donë që ndrosh parat të madhit Zot, kam baru. Edhe unë gretë, thot, s'kisha parë, në vetëm në raset veçanta, filloj duke inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la'ayatin li ulil albab. Lexohet ajetet e surës Ali Imran në krijimin e qejve dhe tokës, në ndryrimin e natës dhe ditës ka argumente për zotët e mendjes që e përmendin Zotin kur janë në këmbë ulur apo të shtrirë. O jetë fekëruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Pastaj thot në basi e përmendin Zotin në qëndrimin këmba po ullur, meditojnë në krijimin e qejve dhe tokës dhe dalin konkluzione, Zoti madhërishëm ti nuk e krijove këtë kot dhe na ruaj neve nga dënimi i zjarrit xhehenemit. Dhe vazhdojnë disa jetet mrekullueshme në fund surës Ali Imran dhe thot Aisha radiallahu anha për Zotin e pash dhe i rrisshin lotët derisa u mbush vendi ku po u falte profeti alayhis salam. Pastaj ran ruku dhe qante, pastaj ran sejdë dhe e mbushi me lotë dhe kjo i zjati deri mëngjes. Kur shkoj për të falë namazin, kur e pa Bilali ishin skuqër sytë, Bilali ishte muezini. Dhe i tha i dërgu mi Zotit, çfarë ka ndodhë? Ti ka falë Zotit gjithë gjinavet. E i lirum, do shkosh pra në gjenet, je i sigur që shkjo e qare madhe, kuptoj që kështë e qare gjithë natën. Tha, o, oh, Bilal, më ka zbritur disa jetë madhështore, për këtoj që i lezonte, që nuk a i cili nuk i mediton, dhe nuk i kupton ato, mjerë për të. Dhe sa i uqonte më ramaz natë e gjithmonë, lexonte këto pastaj u falte. Pse? Pse vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot? Sepse më qofë se do merresh me muslimanin, mund të akuzojnë për terrorist. Më qofë se merresh me pastorin Amerikë, doli i pastor dhe tha që të shenjtërojnë, i tha pasus vetë vetë, duhet të hani barë. Iku besimi. Më qofë se merreni për shembull me krishtianët që janë në Europë, ka nga ato që abuzojnë me fëmijët prishtrinjt. Ka musliman që akuzohet për terrorist, për ekstremist. Kjo është e pa vlerë, kjo është e pa shmangshme, kjo është derisa të bëhet kiameti, e vetëmja gjë që nuk lund, që është madhështore, që duhet ta meditojmë, ky është besimi i sinqertë dhe i qartë, është krijimi madhështor i qejve dhe i tokës, besimi patundër që miliarde, miliarde galaktika dhe yje, njeriu, toka, sinkronizimet, ekuilibrat, madhështia, përsosmëria, është e patundshme për ta besuar të madhin Zot. Njerëzit shkojnë e vijnë, njerëzit njihen nëpërmjet Islamit dhe kurrë nuk njihet Islami nëpërmjet njerëzve. Kur ti mendon për sundimin e madh, se çka ka ndodhur sot? Mashtroi njerëzit, doli i musliman atje, udhi i bombë këtu, bëri diçka aty, doli i prift atje, abuzoi mi fit, çfarë? Të janë njerëzore, të janë pa vlerëshme. Këto nuk na lëkundin fare memorien tonë, logjikën tonë. Të janë kot. Të janë prallla njerëzore, të janë prallla medias politizimesh. E vërteta e madhe, elhamdulillah që s'kan se si ta bëjnë universin terrorist. Se të kishin pas mundësi të dhëshin universi terrorist. Por aty nuk lumë besimi ke i madhi Zot dhe profeti a.s. qante pa fund. Qëfar mund të bëjmë ne? Ne sot nuk e kemi shansin dhe fatin të njojmë personalisht, ti jemi afër me të. Por ne duhet ndjekim rrugën e ti. Dhe vla dhe motër i bekuar që jenë gjami të bëjmë salavat për të themi, o Zot, mëshiroj Muhamedi dhe familjen e ti. Si shmëshirove Ibrahimin dhe familjen e ti. Po ta kishim fizikisht, qëfar do bonim? Do të regoj vetëm pak. Ato që e kishin, Talha ibn Ubejdillah. Usulën mushrikët e Mekës për ta vrarë profetin luftën e Uhudit. E rrethuan atë nga të gjitha anët. Dhe kur e morën vesh shokët e vet që u rrethu profetin për t'u vrarë,
Thojnë Ebu Bekri me kalin e ti, jo kaleroi, po fluturoi për shkum dim të profetit. Kur i buri madhë që e Talha ibn Ubejdillah, i doli me mburojnë e ti profetit, dhe i thosht e pasht nënë dhe babajnë ti më i dërgu me Zotit, ruti, letë mgodasin mush i gjetat. Dhe kur kam baru vladhe motër të begatov ti madhi, Zot lufta e Uhudit që deshën pa tjetër të avrasi profetin a.s. A e vran? E gjithë bota, i gjithë universi, pa funësia është ishte mbledh me evra, nuk e vrit një ndot. Do mbarot e shpalli islame pa diskutim. E plagosën për vejnë a.s. Po kur s'kishte shans njëri që ta vriste. Por Talha ibn Ubejdillah, kur kanë baru lufta e kanë pa, 73 plagi ka pas. Kur u këthynë bas betejes, kishin vdek 70 shokt për vetit. Edhe i gjigande e madhe, i femër e madhe, besimit islam. Kur u afrun dhe i than, o filane, tha folni, tha babajt ka vdek në këtë luft. Tha inna alillah, o inna ilehi rajiun. Femër e madhe. Tha edhe vlajt ka vdek. Tha inna alillah, o inna ilehi rajiun. Zotit jemi të zotit dhe shkojmë. Tha dhe bashortit ka vdek. Tha inna alillah, o inna ilehi rajiun. Tha zot, imaginoja që a femër e mali madhe besimi. Tha po ju pysë unë tani. Babajt vdish, vlajt vdish. Bashortit pas ka vdekur jimi. A është i dërguar i Zotit gjallë? I thamë po, a i është gjallë. Tha hapun i ta shikoj. Dhe u hapun sahabët dhe doli profeti a.s. me fityrën si hëna e plot. Tha o i dërguar i Zotit, profeti adin të halim. Folë tha. Tha tani që të pash ty, sprova ime u bo e vogël. Tha tani që të pash ty që je gjallë, sprova ime u bo shumë e vogël. Njerëzit që jetojnë në nënkoj donin shumë. Dhe e fundit me këta e mbyll ishin rjesh këshu për para betejes. Dhe profeti a.s. për i rështon të rjeshtin e parë. Rjeshti parë në betej janë 99% vdek. Se janë të parë, ato do jenë në ndeshjet drejt për drejt. Dhe profeti njëri ishte ishtë ndosh pak. Dhe sa herë kalon të para rjeshtit e shikon të atë që ishte për para tjerve dhe e goditi. Bam, tha futu në rjeshti. E goditi në bargun e ti. Tha futu në rjeshti dhe ti si tjerët. Se ka regull kjo punë. Dhe ju të rhoqë. Shkoj profeti dhe u këthy prapa i prap kështë dalë pak se ishte ishtë ndosh, ishte i bëshëm. Tha o filan, atë dha, thash një herë futu. Dhe ai tha, po i dërgumi i Zotit, atë që thut ju në zbatoj, po kam i gjë. Tha, ti më godite mu. Profeti u çuditë shokët e vet. Tha, po të godita me të thëmë futu në rjesht. Jo, jo, tha, më ke hynë hak. Pa ti thoje, profeti a.s. më ke hynë hak, gjithë botën të ajipte vetëm të isha hakun, të të kërkon dhe Allahin. Tha, a me gjithë men, tha, me gjithë men i dërgumi i Zotit, me godite. Dhe unë do të godas. Të marë hakun se sot mund të vdes. Dhe profeti a.s. e ngrejti robën dhe e zbuloj barkun e ti, tha më godit edhe ti. Dhe im sytë gjithve vlezër motrët ndëruar, ju begatofti i madhi Zot, u afru kështu si kur po e godiste, e përqafoj profetin dhe e puthin barkun e ti dhe i rinte duku më bështet të kaj. Dhe profeti u qudit. Dhe i tha, o filan, shokët e vetë shikonin, ti the, tha, do më godasësht dhe ti po më përqafon dhe po më puth. Tha, o i dërguar i Zotit. Pëpse, tha, kam humbur unë a i shumë. Sa unë 99% sot mund t'jap shpirtin dhe kam knajsi të madhe të dalë për para Zotit që trupi i fundit që unë e kam puthër dhe përqafuar është trupi i dërguarit Zotit. Ma gjinoni vetë pasaj emocionin e shokve të vetë dhe djeshmërin, emocionin që ato kishin për profetin ton dashur Muhammed Mustafa a.s. Ne nuk mund t'a bëjmë këtë se kemi, po të paktën ajo që minimumi asaj që mund të bëjmë është që neve të ndjekim rrugën e ti dhe të shkëmbejmë salavat për të se thot kush bën një salavat për profetin alayhis salam, Zoti i gjithësisë bën 10 për të dhe inshallah i madhi Zoti na bën ne vetëm rrugën e profetit alayhis salam. E kulu ma te stemi'un wa astaghfirullahi li wa lakum wa lisairil muslimin. Elaina ahsan al kalam wa ablagha an nizam. Kalamullah al malik al aziz al alam. I bëjmë lavdet mëdhaja të pafund me Zotit ton dashur, mos ta këshullzuari në këtë rrugë islame, në këtë rrugë të mrekullueshme do të ishim të humbur. Lus me shpirt edhe me zemër të madhin Zot na i fali gjitha gjinavet e jetës tonë. I madhi Zot na fal neve prindrit tan dhe gjithë umetin e Muhamedit Mustafa alayhi salatu wassalam. I madhi Zot na i fal dhe mëshiro baballarët edhe nënat tona. I madhi Zot ato që janë këtë botë mbuloj me të mirat e tua. Ato që kanë ndru jetë ndriçoja shpirtin ku e kanë i madhi Zot. I madhi Zot arsimoj, bëj të moral, së më fali dhe më shiroj të rinjtë dhe treja tona. Bëj ato njerëz me virtyte dhe largoj nga veset. Bëj ato njerëz të dirshëm dhe largoj nga ignoranca. Bëj ato pishtar të ndriçues të fesë bukur dhe të pasër islame. Amin ya rabbal alamin.
I madhi Zot bëj fëmijë tan dietar të mëdhej të imetit Islam, bëj hafiz Kur'anit famlar të ruaj, i madhi Zot ato nga çdo e keqe. I madhi Allah të qofshim fal, kur të vi çasti që do japim shpirt themi fjalën la ilaha illallah me besim të plot. Na jep xhenetet e Firdeusit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. I madhi Zot, në qoftë se shkojmë në xhenet, na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukri, më i madhi, më i miri të qofshim fal. Meditojnë në krijimin e qiellit dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qiellin edhe me tokën, edhe me yjet edhe me planetet dhe me galaktikat, dhe me tokën dhe me diellin dhe me hënën, dhe me malet dhe me kodrat dhe me detet dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas?